Hey, brother, there's an endless road to rediscover. Hey, sister, know the water's sweet, but blood is thicker. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. Dhe për mikpritjen sot minjeri, ishte shumë e rëndësishme që të vija personalisht dhe të shikoja se si po shkon situata me sindikatën, me minatorët, me gjithë shfrytëzimin e minjerës. E kuptoj që prej një kohë shumë gjatë minjerë ka qenë burim i lajmeve të këqija, po duhet pranojmë që sot minjerë është burim i lajmeve të mira. Është punëdhënësi më i madh në Bulqiz, punësor rreth 600 qytetarë. Më vjen shumë mirë që kemi dakordsi për disa gjëra të rëndësishme. Dakordsi e parë që t'ulim moshën e pensionit minatorëve, kemi rikruar një grup pune dhe jemi duke kalkuluar eksaktësisht sa do të jetë fatura financiare e këtij operacioni. Lajmi i dytë i mirë është që të gjitha këto vende pune që hapen për minatorëve që dalin pension, zvëndcohen nga minatorë të rinj që janë fakt familjar, djem të rinj të minatorëve që janë tashmë në kushte pune në Bulqis dhe janë afër moshës re të pensionit 55 vjeç. Lajmi i tretë i mirë është që kemi vendosur bashkë me Alpkrom dhe bashkë me sindikatat që të investohemi në hapin e shkollës profesionale të minjerës. Është një zanat shumë i nderuar, shumë i respektuar, i vështirë, por nëse bëhet me trajnimin e dur, mund të jetë shumë i përfitueshëm dhe me një perspektivë gjatë për ata që angazhohen në këtë zanat. Që më vjen mirë që kemi hedhur piketet e para për shkollën profesionale të minjerës këtu në Bulqis dhe do doja të inkurajoja shumë njerëz që të fokusohen tek arsimi profesional. Më vjen mirë gjithashtu që kryeministri i Shqipërisë ka bërë një ftesë bizneseve italiane, atyre të fasonit që punësojnë kryesisht gra. Besoj që Bulqiza është një vend ideal, ka kapanonet e duhura, ka hapësirat shumë të lira dhe shumë të përballueshme, duke qenë se një pjesë e madhe e krahut punëtor dhe zonjave dhe grave të Bulqizës janë të papuna, ky do të ishte një biznes suplementar, duke qenë se minjera punëson kryesisht meshkujt e kësaj zone. Ndaj dhe do doja që të falenderoj gjithë miqtë e sindikatës për mikpritjen, edhe miqtë e Alpkromit për punë e përkushtuar që bëjnë në minjerë. Lajmi i ri se do të kemi një pusë të ri të minjerës që do t'i shtonte jetëgjatësinë minjerës, do t'i shtonte punësimin, është një lajm i mrekullueshëm. Ndaj ka ardhur koha që të kthejmë syt tek produktet Made in Albania, siç është kromi shqiptar, dhe të gjejmë një formulë ku sindikatat paguhen dhe respektohen për atë, për punën e përkushtuar dhe të vështirë që bëjnë, po dhe bizneset shqiptare marrin mbështetjen e nevojshme nga qeveria shqiptare, të investojnë sa më shumë për të hapur vende pune. Ky është modeli ynë i ri ekonomik, i bazuar në fuqi punëtore shqiptare dhe në produkte eksporte Made in Albania.
Normalisht është hera parë që sot në xhirin tonë kemi pas një ministër, sepse ka vite që po kërkojmë që qeveria të kthej syt nga minatorët e Pulqisë dhe komuniteti i Pulqisës. Është e vërtetë që në Pulqisë ka pas probleme, është e vërtetë që tashmë situata po përmirësohet, sigurisht që nuk do të përmirësohet për një ditë, po step by step. Njëkohësisht duhet falenderoj qeverinë shqiptare për premtimin paraelektoral të Partisë Socialiste për realizimin e pensionit parakoshëm për minatorët. Normalisht do të ishte dëshira jonë që pensionim jo vetëm për minatorët, ci edhe në profesionet e tjera të vështira, por sigurisht në vitin e parë të qeverisës ndoshta do të kemi përsëri raste të tjera për të diskutuar për qëllime të tilla. Njëkohësisht falenderoj dhe punëdhënësin për komunikimin e mirë dhe të pranueshëm që ka me punëtorët, me minatorët, me sindikatën tërësi, por dhe komunitetin e Pulqisë, i cili ka lidhur jetën e tij me këtë minier dhe veçanërisht duhet falenderoj ministrin Velia për përkushtimin dhe investimin e tij për sa i përket hapjes së arsimit dhe formimit profesional në Pulqisë, po kështu dhe sindikata jon po bashkëpunon me disa donatorë të huaj për të bërë rikonstruksion dhe për të marrë dhe spitalin e Pulqisë për ta vendosur në shërbim të minatorëve, jo vetëm për mjekësinë e punës, por mjekësi falas të përgjithshme për gjithë familjarët e minatorëve.